Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama njoftoi sot se nismën e propozuar para nisjes së pandemisë për amnistin fiskale do e miratoj këtë javë në qeveri dhe më pas do të kalojë në parlament. Përfitojnë të gjithë ata që janë brenda dhe jashtë Shqipërisë, ndërsa përjashtojnë politikanët, gjyqtarë dhe prokurorë, si dhe ata që kanë vendosur të ardhura nga krimi. 22 raste të reja janë konfirmuar në 24 orët e fundit me koronavirus në vend, 12 prej tyre në kurbin, nga të cilët disa punonjës të fasonerisë. Ndërkohë sot u njoftuan lejdalit për arsye shëndetësore, ndërsa një grup i dytë mjekësh dhe infermierësh nisen për të dhënë ndihmën e tyre në Itali. Policia ka nisur shqyrtimin e akteve të brendshme për shpërndarjen e patentave të bllokuara gjatë shkeljes së karantinës, makinat e bllokuara apo për rikthimin e parave për ata që kanë paguar gjobat. Akti normativi i qeverisë ka dy afate, ndërsa shpërsohen masat pas shkelësve. Sot ishte ditë këshilluese. Presidenti Hashim Thaçi shkoi sot në spital për shkak të shqetësimeve nga gurët në veshka. Pas kontrollit në klinikën urologjike dhe trajtimit mjekësor, Thaçi u rikthye në shtëpi, ndërkohë sa i takon situatës nga koronavirusi, shifra e infektimeve të reja mbetet e lartë. Kryeministri Edi Rama njoftoi sot se nismën e propozuar para nisjes së pandemisë për amnistin fiskale do e miratoj këtë javë në qeveri dhe më pas do të kalojë në parlament. Po ashtu Rama shpjegoi edhe se si do të bëhet hapja për bizneset apo shërbimet siç janë taksit dhe pagën e luftës. Por për më shumë ne do të lidhemi tani me gazetarin tonë Muhamet Veliu. Muhamet, përshëndetje. Cilat ishin detajet që kryeministri dha për amnistin fiskale? Monika, të përshëndes. Kongresi i 29 shkurtit i Partisë Socialiste prodhoi si kryelajm pikërisht propozimin për një amnisti të gjerë dhe të pa precedent të këto 30 vite për Shqipërinë. Por kjo iniciativë e kryeministrit Edi Rama mbeti në sirtaret e qeverisë si pasojë e situatës me COVID-19, ndërsa sot kryeministri e riaktualizoi edhe një herë tjetër duke dhënë shpjegime për nevojën e kësaj amnistie, e cila pritet të miratohet nga qeveria në ditët në vijim për t'i kaluar për diskutim grupeve parlamentare e më pas për miratim parlamentit. Kushtet janë të njëjta, Monika, siç edhe kryeministri i anoncoi ato në fund të muajit shkurt. Përfitojnë të gjithë shtetësit shqiptar brenda dhe jashtë vendit, sa kaq kryeministri është treguar shumë i kujdesshëm për të nënvizuar edhe një herë tjetër se cilat grupe nuk përfitojnë nga kjo amnisti fiskale e pa precedent. E ndjekim bashkë çfarë deklaroi kryeministri Edi Rama. Do të jetë një amnisti gjithëpërfshirëse. Amnistia ndalon qartësisht riciklimin e të ardhurave nga aktivitetet kriminale dhe të ardhurat nga korrupsioni nuk mund të amnistohen. Po ashtu përjashtohen nga kjo amnisti pa diskutim të gjithë politikanët, të gjithë zyrtarët e lartë, së bashku me rrethin e tyre familjar dhe pa diskutim dhe të gjithë ata që militojnë në radhët e policisë shtetit, në radhët e gjykatësve, në radhët e prokurorëve, apo në radhët e rangjeve të larta të administratës. Të gjithë të tjerët përfitojnë nga kjo amnisti. Do të përfitojnë, më saktë, kur amnistia të miratohet në kuvendin e Shqipërisë. Amnistia mendohet të ketë një kohëzgjatje prej viti dhe të ndahet në 3 fasha, 4 mujore. Në fashën e parë, detyrimi për të depozituar parat do të jetë 5%, në fashën e dytë 7 dhe në fashën e tretë 10%. Për këtë periudhë dhe për të gjitha subjektet që do të kërkojnë të përfitojnë nga amnistia, nuk do të ketë më në të ardhmen asnjë konsekuencë të asnjë natyre, përveç se në rastet kur një subjekt i caktuar ka bërë një vetë deklarim të rrem, fjala vjen duke thënë se nuk ka qenë i përfshirë
në veprimtari kriminale dhe pastaj të rezultoj i tillë. Muhamet, kryeministri foli edhe për hapjen, cilat ishin pikat kryesore? Monika, bëhet fjalë për biznesin e vogël me pakicë, përfshi edhe shërbimin taksi. Megjithatë, kryeministri tha se grupi i dytë i bizneseve që do të hapin dhe do të rikthejnë në punë më shumë se 27.000 shqiptar, pra pronarët e këtyre bizneseve duhet të bëjnë kujdes, duhet të këshillohen me portalin i Albania për të publikuar në këto biznese të gjithë masat e sigurisë të protokollit që duhet ndjekur. Vetëm pak minuta më parë në portalin i Albania janë publikuar grupi i dytë i bizneseve të cilat do të nisin së operuari në ditët në vazhdim. Ndjekim bashkë çfarë deklaroi kryeministri pikërisht për grupin e dytë të bizneseve që do t'i rikthehet punës. E gjithë hapja e thash shoqërohet me protokolle. Sot që flasim në Albania ka një protokoll përgjithshëm dhe me miratimin e të gjitha protokolleve specifike nga Komiteti Teknik, ne do të kemi protokoll specifik në dispozicion për të gjithë, që do të thotë se cili që merr lejen për të ushtruar aktivitetin ka edhe protokollin përkatës që do ta zbatojë pikë për pikë, se të përndryshe penalizohet. Do të hapet dhe një aktivitet tjetër që ka protokollin e vet specifik, që është protokolli i shërbimit taksi. Protokolli i shërbimit taksi ka një tërësi kërkesa specifike dhe shërbimi taksi është pjesë e listës për javën e ardhshme, sigurisht me vetëm një person brenda në diagonal me shoferin, siç parashikohet nga rregulli përkatës. Për këtë fazë do të jepen një për një siç janë premtuar deri në fund. Fatmirësisht, për pak ditë mbaron lëvrimi i pagës parë, pas shumë verifikimeve, tani nuk ka më nevojë për verifikime, dihet se kush janë dhe pagat e tjera do të jepen rrjedhshëm pa asnjë problem. Ashtu si kundër, nesër fillon lëvrimi i bonusit për 400.000 lekësh, është shumë më thjesht procedura dhe parashikojmë që deri në javën e parë të majit, të gjitha paratë të jenë të derdhura në kontot e të gjitha atyre që përfshihen në paketën e zgjeruar si subjektet saj. Drejt Italisë po niset në këto çaste grupi i dytë i mjekëve dhe infermierëve për të dhënë ndihmën e tyre në shtetin fqinj. Do të lidhemi tani me Andi Borën në Rinas. Andi, përshëndetje, sa është numri i mjekëve e infermierëve që nisen sot në Itali? Përshëndetje Monika, bëhet fjalë për 60 veta pjesë të bluzave të bardha, të cilët pritet të nisen për pak minuta drejt vendit të fqinj. Është pikërisht një grup i dytë i cili do të nisë sot për një mision vullnetar në shtetin italian për të shërbyer personave të prekur me COVID-19. Kujtojmë këtu se grupi i parë që u nis drejt Italisë ishte në fund të muajit mars dhe bëhet fjalë për 30 veta pjesë të bluzave të bardha. Pra një sensibilizim ky i vendit ton kundrejt shtetit italian për ta ndihmuar dhe asistuar në këtë situatë të vështirë që po kalon, ashtu si kundër grupet e kërkim shpëtimit të na asistuan ne gjatë përjetimit të tërmetit të datës 26 nëntor. Pak momente përpara se personeli mjekësor Monika të hynte në terminalin për tipër më pas në avion Air Albania dhe për të nisur drejt Italisë, unë munda të marr intervista me 3 infermiere. Ju ftoj të ndjekin. Ku do shërbeni? Si ju kanë thënë? Nuk na kanë thënë akoma në çfarë zone, por që presim të na thonë sapo të mërrim në Itali. Si e pritët njoftimin që do jeni pjesë për të shkuar? Mirë, sepse unë e kërkova vetë si autorizim për të shkruar, vullnetare. Dhe ju kërkuat vetë që të shkoni në Itali? Aplikuam për infermier për vullnetar, plus në njoftuan nga listë pritja e portalit për të aplikuar. Na kërkuan që do grumbullohet një grup tjetër infermierësh për misionin humanitar dhe sigurisht pranova. Si e prite? Kur të konfirmua? Shumë mirë. Familja? Si e mendoj? Normali që familja ka frikën e saj, por
Përderisa unë kam zgjedhur këtë profesion, duhet marr çdo rrezik të mundshëm. Ata më mbështetën më pas. Aplikuat vetë për të shkuar në Itali për shërbyer vullnetare? Po, aplikova që në fillim, që kur u bë kërkesa nga shteti jon për infermier vullnetar, qoftë këtu qoftë andej, u miratuar për andej, për një shtetin italian, më mirë për mua. Ti si e prite? Mirë. Mirë, familjarët pak të tremur, po që mirë. Vetë ke frikë? Jo, frikë nuk kam. Për këtë punë jemi. Për të dhënë shërbim dhe për të ofruar ndihmë. 22 raste të reja janë konfirmuar në 24 orët e fundit me koronavirus në vend, duke e quar shifrën e të prekurve në 584. Alma Demiraj, si çdo ditë na sjell detajet. Përshëndetje Alma, linja për ju. Përshëndetje Monika, pra sikur se e thatë dhe ju, gjatë 24 orëve të fundit ka patur 22 raste të reja, duket si shifër në rritje, por nuk duket problematike për epidemiologët. Dhe numrin më të lartë të rasteve e kemi në qendrën më të fundit pra të COVID-19-s. Kurbini është shndërruar tashmë një vatër e re dhe atje janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit 12 raste pozitiv me COVID-19. 5 raste të tjera janë në Kruj, 3 në Shkodër dhe 2 në Tiranë, duke e quar në total numrin e të infektuarve në vendin tonë në 584. Por gjithsesi, duken të dhëna optimiste Monika, atje sot ka qenë vetë shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive zonja Silva Bino për të ndjekur për të hetuar se si po shkojnë rastet, kontaktet, pra për të gjurmuar epidemin që po përhapet në Kurbin, që është vatra më e fundit, pasi më herët kemi patur Shkodrën pak problematike, por duket që është vënë disi në kontroll Shkodra. Por gjithsesi Monika, ka një numër më të rritur të shëruarve nga COVID-19 se sa janë aktiv në këto momente që në flasim. Janë 327 persona të cilët presupozohen të shëruar, pasi duhet patur gjithmonë kujdes. Të dhënat që vinë nga studimet më të fundit thonë se edhe pasi kanë dalë testet konfirmuese negative, dhe kur ka vijuar vetë karantinimi i tyre për 14 ditë të tjera, edhe në ditën e 13 të vetë karantinimit ka patur persona të cilëve u ka rezultuar pozitiv ky test. Pra duhet patur gjithmonë kujdes me rastet e shëruara. Kemi një lajm të mirë, pasi ka lënë ambientet e spitalit infektiv, profesori i njohur Roland Xhaxho, e kemi thënë më herët kur dhe ai u infektua, pra ai ka qenë në krye të reanimatorëve duke shërbyer pacientëve me COVID-19 në reanimacion dhe vetëm sot ka qëndruar disi më gjatë, por nuk ka patur problematik të shtuar gjatë këtyre ditëve, profesori i njohur Xhaxho, pra ky është një lajm i mirë. Dhe në total kemi një numër të shëruar 327 kundrejt 231 pra që janë aktiv pozitiv me COVID-19 aktualisht që ne flasim. Ndërkohë ka një gjendje të qetë, le të themi, në të dy spitalet COVID, në shërbimin infektiv ku ndodhem janë vetëm 35 pacientë që po marrin trajtim mjekësor, këtu 5 në terapi intensive dhe kjo situatë ka qenë prej 2-3 ditësh, ndërsa në spitalin COVID-2 ku është specifikuar pra që janë rastet e rënda me insuficiencë respiratore, ati janë 5 në terapi intensive dhe në gjendje kritike shëndetësore dhe 4 të tjerë janë duke u trajtuar në pavion. Por le të ndjekim për më tepër deklaratën e bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e të dhënave mbi epideminë e COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orë të fundit janë testuar 233 raste të dyshuar me COVID-19, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv vetëm 22 raste. Nga rastet e reja, 3 janë në rastet të Shkodrës dhe 2 janë të rrethit të Tiranës. Ndërkohë vijon hetimi, thelluar epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në vatrën e Krujës, ku janë rezultuar 5 raste pozitive dhe në Kurbin 12 raste të reja. Deri në këto momente janë testuar 5.775 raste të dyshuara, prej të cilëve janë konfirmuar COVID-19 584 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 13 pacientë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe e çon numrin e të shëruarve me COVID-19 në 327 persona. Alma, nga sot jepet dhe leja e re për lejë dalje për arsye shëndetësore. Si do funksionojë ajo? Po, Monika, ka qenë tjetër lehtësi pra që ka ndërmarrë qeveria, të gjithë ata që kanë nevojë për një vizitë mjekësore në përqendra shëndetësore tek mjeku i familjes apo mjeku specialist, duhet të aplikojnë pranë i Albania dhe kur të shkojnë pra në qendrën shëndetësore duhet patjetër të kenë një dokument mjekësor që justifikon vizitën e tyre mjekësore, qoftë një recetë apo një letër të mëparshme që u ka dhënë atyre mjeku, mund të shoqërohen nga një familjar i tyre, pasi nuk dihet se çfarë problematika ka pacienti dhe sigurisht që kërkon ndihmë.
por gjithashtu nuk duhet të abuzojnë me këtë leje. Duhet të përshkruajnë vetëm rrugën nga shtëpia e tyre në qendrën shëndetësore dhe anasjelltës. Pasi në rast se ata do të kapen nga policia dhe kanë devijuar destinacionet, atëherë ata do të ndëshkohen. Pra duhet gjithmonë të jenë të pajisur me lejen që kanë shkarkuar nga Albania dhe me dokumentin mjekësor që e justifikon pra daljen e tyre, vizitën e tyre mjekësore tek mjeku i familjes apo mjeku specialist. Dhe gjithmonë, Monika, për të mos riskuar tashmë personelin mjekësor në qendra shëndetësore, pasi ata janë shumë të riskuar, çdo pacient që mund të shkojë mund të jetë infektuar nga COVID-19 por mund të mos ketë patur simptoma të rënduara, duhet të vendos maskën, të ruajnë distancat si nga njëri tjetri nga familjari, por edhe nga mjeku në mënyrë që t'i ruajmë dhe mjekët pasi ata janë të riskuar në këtë situatë COVID-19 në vendin tonë. Alma Demira, unë të falenderoj për këto shpjegime të detajuara, sa i përket edhe lejdaleve për arsye shëndetësore. Do të shkojmë tani në Kurbin, është një vatër e re tjetër zjarri, si shta dhe gazetare jon Alma Demira. E atje janë regjistruar rreth 12 raste të reja. Do të hidhemi me Kristiana Pemajn. Kristiana, përshëndetje, çfarë dim për historinë e këtyre rasteve në Kurbin? Monika, të përshëndes, unë aktualisht ndodhem në qytetin e Kurbinit, ku ka shkuar në total 19 numri i të prekurve nga COVID-19. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar pozitiv 12 raste. Një fasoneri e Krujës në fakt është kthyer në një vatër shumë të rrezikshme sa i takon COVID-19-s edhe për rrethin e Kurbinit. Situata paraqitet problematike pasi kjo fabrik ka nisur punën për ditë me radhë deri në konfirmimin e rasteve të para me COVID-19. Duhet theksuar se gjendja shëndetësore e të prekurave me COVID-19 deri më tani paraqitet e qetë, duhet thënë, ata ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Në total në qarkun e Lezhës deri më tani kemi 36 raste, nga të cilat 14 raste i përkasin Lezhës, 19 raste i përkasin Kurbinit, si dhe 3 raste janë konfirmuar ditë më parë në Mirdit. Kjo është situata deri më tani, duke se konfirmimi i këtyre rasteve në Kurbin ka boshatisur edhe rrugët e këtij qyteti nga Afrika. Kristiana Pemaj, unë falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Kurbini. Do të shkojmë tani në Shkodër, qyteti i cili rrallë mungon në bilancet e Ministrisë së Shëndetësisë. Atje kemi 3 raste të reja. Do të lidhemi me Klodian Zhivanin. Klodian, të përshëndesë, çfarë dim për këto raste të reja dhe si është gjendja e personave të prekur në këtë qark? Sa po trajtohen në spital dhe sa në kushte e shtëpie? Përshëndetje Monika, kemi raste të tjera sot në Shkodër, bëhet fjalë për 3 raste të reja, duke e quar në 99 numrin total të prekurve në bashkinë e Shkodrës dhe atë të Vaudesit. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 19 kontrolle, nga të cilat 3 kanë rezultuar pozitiv. Bëhet fjalë për një efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër, i cili dyshohet se infeksionin mund ta ketë marrë gjatë kontaktit dhe gjatë ditëve të punës së bashku me një koleg të tij, i cili gjatë ditëve të kaluara ka rezultuar pozitiv. Pra në forcat e ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër kemi 2 të prekur, ndërsa më herët gjatë javës së kaluar kemi raportuar edhe për një polic të komisarit të Shkodrës, të cili ka rezultuar pozitiv. Pra kemi 3 efektiv të policisë së Shkodrës tashmë të infektuar. Ndërkaq rasti i dytë bëhet fjalë për një shitse në një furrë buke në qendër të qytetit. Ajo dyshohet se infeksionin mund ta ketë marrë pasi më herët ka rezultuar edhe një familjar i saj me COVID-19. Ndërkaq rasti i tretë bëhet fjalë për një shtetas i cili ka qenë i shtruar për disa ditë në Spitalin Rajonal të Shkodrës në repartin e reanimacionit, është rikthyer në shtëpinë e tij dhe kohët e fundit është paraqitur sërish në urgjencën e Spitalit Rajonal të Shkodrës me simptoma me koll dhe temperaturë dhe mjekët menjëherë kanë dyshuar se mund të jetë infektuar. Pas testit të kryer ai ka rezultuar pozitiv. Kjo është situata në Shkodër, ndërsa duhet thënë se rreth 90% e të infektuarave vijojnë të jenë në kushte shtëpie, të vetë izoluar, ndërkaq pjesa më e madhe e tyre janë asimptomatik, që do thotë se nuk kanë simptoma, ndërkaq specialistët e drejtorisë së shëndetit publik po vijojnë edhe gjatë ditës së sotme për të testuar familjar dhe personat e kontaktit të tjerë për të parë nëse ka të tjerë të infektuar në Shkodër apo jo. Klodian Zhivanin, unë falenderoj për këtë raportim të drejt për drejt nga Shkodra sa i përket situatës COVID-19 pikërisht atje. Policia ndërkohë ka nisur shërtimin e akteve të brendshme për shpërndarjen e patentave të bllokuara gjatë shkeljes së karantinës, makinat e bllokuara apo për rikthimin e parave për ata që kanë paguar gjobat. Akti normativ i qeverisë ka 2 afate, ndërsa ashpërsohen masat pas shkelësve.
Sot ishte një ditë këshilluese, ndjekim sërish Andi Borën. Javës që shkoi, qeveria vendosi faljen e gjobave për këmbësorët dhe për drejtuesit e mjeteve. Për këtë arsye, policia ka nisur shqyrtimin e akteve të brendshme për mënyrën se si do të procedohet për kthimin e patentave, makinave të bllokuara apo parave për ata persona të cilët kanë bërë pagesën e gjobave. Akti normativ i miratuar nga qeveria të shtunën e kaluar ka përcaktuar edhe afatet për kryerjen e këtyre procedurave. Të gjitha institucionet shtetërore duhet të dërgojnë listat e personave ndaj të cilëve është vendosur masa administrative me gjobë, duke përfshirë shumën si dhe të dhënat e nevojshme për kthimin e saj brenda datës 30 prill 2020. Ndërsa 15 maj është afati për kthimin e të gjithë patentave dhe makinave. Të gjitha masat administrative me karakter ndëshkues, përjashtuar ato të parashikuara në nenin 2 të këtij akti normativ, si lejet dhe licencat dhe mjetet e bllokuara, duhet të kthehen brenda datës 15 maj 2020 te subjekti përfitues. Ndërkaq, të ënën policia vendosi këshillimin ndaj këmbësorëve dhe drejtuesve të mjeteve dhe jo aplikimin e gjobave. Për këtë arsye, më tepër në qarkullim ishte policia rrugore. Megjithatë, këtë javë, pas miratimit të akteve të brendshme nga policia, do të nisë aplikimi i gjobave pa kthim pas. Pra nuk do të ketë më falje apo tolerime as për këmbësorët dhe as për drejtuesit e mjeteve deri në përfundim të pandemisë. Për Top Channel, Andi Bora. Do të shkojmë tani në Kosovë, ku shifrat e infektimeve ditore mbeten të larta. 50 raste pozitive u regjistruar një ditë më parë. Në linja pret Alberta Hashani. Alberta, të përshëndes, së pari cilat janë të rejat e fundit mbi gjendjen shëndetësore të presidentit Hashim Thaçi, i cili sot shkoi në spital pas problemeve që pati në gurët në veshka. Po, përshëndetje Monika, mëngjesin e sotëm na është njoftuar se presidenti Hashim Thaçi ka kërkuar trajtim mjekësor fillimisht nga emergjenca në qendrën klinike universitare të Kosovës, ku pas trajtimit nga ana e stafit mjekësor, atij është propozuar që të marrë trajtim në klinikën e urologjisë pasi kishte pasur problem me gurët në veshka. Pas trajtimit që e kishte marrë nga stafi mjekësor profesional në këtë klinik, gjendja e tij shëndetësore është normalizuar dhe është liruar për në shtëpi. Alberta, kemi përditësim të rasteve të reja me COVID-19 në Kosovë në këto orët e fundit? Zakonisht në Kosovë testet merren gjatë ditës dhe bëhen edhe mostrat, merren gjatë ditës dhe testimet bëhen gjatë kësaj periudhe të ditës dhe tek në orët e vona të mbrëmjes pas orës 22-23 ipën rezultatet. Kjo është një praktikë që është duke u zhvilluar në javët e para nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Megjithatë kemi pasur një konferencë për media nga ana e infektologës Arieta Zogaj Berisha, e cila na ka njoftuar për gjendjen e qytetarëve të hospitalizuar këtu pranë klinikës infektive. Ajo ka treguar se janë 11 pacientë të cilët janë duke marrë trajtimin me oksigenoterapi, ndërsa 2 janë të intubuar. Po ashtu, numri gjithsej i qytetarëve që po marrin trajtimin në këtë klinik është 53. Ajo ka treguar se është edhe një paciente shtatzën nga Gjakova, situata e së cilës është stabile, po ashtu edhe e bebës. Alberta Hashani, të falenderoj për këto informacione. Nga Bulqiza na vjen historia e një të moshuari që nuk ka qëndruar asnjë ditë në izolim. 66 vjeçari e siguron bukën për familjen në stoqet e Kromit. Hysen Balla nuk ka qëndruar asnjë ditë në karantinë. Jeta për 66 vjeçarin nga Bulqiza vazhdon si normalisht, sepse për të jetuar, atij duhet të mbledh Krom në stoqet e mineraleve në qytet. Sa shumë kemi mbledh për sot? Ja, ishim shkolla, 4 orë. Në shkallë të akullojnë 100 herë. Hyseni e di që është ndaluar të dalësh, por thotë se Covidi nuk e tremb më shumë se sa të mbetet pa bukë. Por që nuk lejohet të dilni nga shtëpia, e dini këtë? Po e di, po çfarë bëjmë si zortja, se duhet bukë më hom. 1.000 lekë në bare marr një gjam. Në të këshon që mbledh, sa është e ardhur ajo të? Ta është që Covidi dita, 12 kg. Ka 70 lekë kilja. I përballoni dot? Sa i përballoj, po çfarë bën? Shpirt me dal, ne ku dal shpirti. To jetë nuk vujt makesë sjeni. Këto të ardhura zor se mund të quhen të tilla. Nuk dalin për bukë, jo më për ilaça. Çu ka shtuar që të dilni këtu të mbledhni Krom? Po jam pa bukë, pa ushqim, pa gjë. Bëshim fat. Nga bashkia ju kanë ardhur ndihmë? Os babea 2 kg me 2 kg sheqer, 2 kg vaj, 2 kg ris. 2 kg makaron. I kërrusur duke gërmuar për të mbledhur mineralet, Hyseni e pret kështu fundin e karantinës, pa frikë nga koronavirusi që gjunjëzoi globin.
Edhe serat e luleve janë në vështirësi pasi porositë u anuluan për shkak të izolimit. Ndjekim Bruna Kurçukun. Prej 3 vitesh, pasi u kthye nga emigracioni, Mariglen Tera nga fshati Vidhas i Elbasanit investoi në këtë serë me lule. Por çfarë ndodhi? Edhe pse investimi ishte në fillimet e tij, pandemia pothuajse e falimentoi. Një pjesë e mirë e këtyre luleve janë një sezonale, çka do të thotë që e gjithë kjo do të shkatërrohet në pamundësi për të shitur. Pjesa më e madhe e tyre ishin të porositura për ditën e verës nga dyqanet e luleve, të cilat marrin furnizim në këtë ditë të rëndësishme për Elbasanin. Ndërkohë çdo gjë mbeti këtu dhe u shkatrua duke shkaktuar humbje të mëdha për këtë familje. Keni pas humbje përveç pezullimit, a keni edhe humbje? Po, normal. Ka, pothuajse gjysmat këtu janë të sezonit. Edhe duhet të ishin që para i mujit ishin shit. Duhet ishte fundi tani, duhet ishin mbjellur. Këto nuk presin. Sezonalet jo, vështirë. Të shohim tani edhe pandemia, si thonë, është botërore. Do disit do themi që do mundohemi me e dalë. Lulja si kulturë është ende e re në vendin tonë dhe këto biznese nuk është se kanë një aktivitet shumë të zgjeruar. Në momentin që prisnin që pak nga pak aktiviteti i tyre jo vetëm të njihej, por edhe të zhvillohej, një dëm i paparashikueshëm erdhi duke u shkaktuar humbje të mëdha. Pushimet duhet i bëjmë në distancë fizike më të madhe. Në Pogradec po bëhet gati largimi i çadrave buz liçenit të Ohorit. Pushimet në ujëra të ëmbla janë një prej alternativave që ofron sezoni veror dhe liçeni i Ohrit në Pogradec është një prej destinacioneve më të kërkuara për shumë pushues. Në Pogradec, liçeni është frekuentuar dhe është konsideruar si një nga vendet më të mira për të kaluar pushimet, si nga shtetasit shqiptar, ashtu edhe nga ata maqedonas. A do të mund të bëjmë pushime ne ende nuk e dim, por pandemia do të ndikojë edhe këtu. Masat e nevojshme në plazh duhen respektuar, ndaj në plazhet publike e private do të ketë më shumë distancë e më pak shezlong. Ky vit, edhe po të mos kishte qenë kjo sëmundje, plazhi i Pogradecit do të shihte një hapësirë shumë të madhe publike nga sa ka patur vitet e shkuara. Pra duke respektuar në maksimum të drejtën e qytetarëve për të vajtur në plazhe publike dhe për të patur një hapësirë shazlonesh më të vogël, por dhe distancat respektuara midis tyre. Tashmë duhet ta rishikojmë edhe një herë këtë mënyrë në lidhje me situatën aktuale, por mendoj dhe besoj që do të kemi patjetër kushte akoma më të repta dhe distanca më të mëdha. Nga lini në Tushemish, turizmi është baza kryesore të ardhurave për banorët e Pogradecit, por pandemia sigurisht që ka ndikuar edhe në këtë sektor duke shkaktuar kosto të konsiderueshme. E gjithsesi, në rast se do të kemi mundësinë të bëjmë pushime, do të duhet ndoshta edhe një kohë më e gjatë për rimëkëmbjen e këtij sektori. Ndërkohë, ky model po vjen nga Italia dhe për te Adriatikut kanë nisur të bëhen edhe provat e para për distancimin e çadrave dhe të pushuesve në plazh. Çadra 3 metra larg njëra tjetrës dhe ndarje në peçikllaz. Ideja për të shkuar në këtë formë dhe për ta shijuar detin në kohën e koronavirusit nuk është pritur mirë nga shumë kush. Ndaj në Puglia, në Itali ka nisur puna për gjetjen e zgjidhjeve alternative. Në plazhet e Salentos në fakt po bëhen disa prova që do të mundsojnë turistëve të shkojnë në plazh në siguri të plotë. Objektivi është ai i përcaktimit me piketa dhe kordon të hapësirave 10 metra katror në rër në zonën e çadrës që është dhënë, çka do të lejonte mbajtjen në një distancë prej të paktën 1 metër largësi nga një shezllon në tjetrin. Shpëtimi i sezonit veror është objektivi që synon rajoni i Puljas. Turizmi ka përfaqësuar në vitet e fundit një aset të domosdoshëm për ekonominë e rajonit dhe humbja e gjithë sezonit do të kishte pasoja dramatike për të gjithë Italinë. Ndaj veçanërisht në Pulja, institucionet dhe operatorët privat po stërmundohen për të evituar këtë rrezik. Në një kohë kur pandemia ka mbyllur në shtëpi thuajse gjysmën e njerëzimit dhe kur pranvera po i lëvëndin verës, ai që rëndon në mendjen e shumë kujt është plazhi i shumë pritur. Disa lider kanë bërë thirrje ndërkohë që të mos bëhen prenotime për pushime, por të gjithë shpresojnë që do ta shpëtojmë këtë verë. Ish-kryeministri britanik Tony Blair kërkon nga qeveria e Boris Johnson të bëjë të njëjtën gjë që bëri ish-udhëheqësi britanik i luftës së dytë botërore Winston Churchill, duke futur në një qeveri të riorganizuar përfaqësues të lartë të biznesit dhe të industrisë për të drejtuar sektor kyç në luftën kundër Covid-19. Thot kështu korrespondenti ynë në Londër, Arben Mana, i cili është live në këto momente. Arben, të përshëndes, çfarë ka kërkuar më hollësisht Tony Blair?
Përshëndetje Monika, kryeministri Tony Blair, si gjithmonë është në krye të këtyre zhvillimeve dhe mjaft i mpret, ai ka kërkuar sot nga qeveria e kryeministrit Boris Johnson që të përfshi udhëheqësit, ata që ai quan car të biznesit dhe të industrisë, për të drejtuar disa nga digasteret më të rëndësishme në luftën kundër COVID-19, duke bërë kështu një jehon të praktikës së ndjekur nga udhëheqësi britanik i kohës luftës dytë botërore Winston Churchill, kur ai mori një nga lordët më të fuqishëm të asaj kohe, një magnat medie, duke vendosur në krye të industrisë të prodhimit avionëve dhe bombarduesve, i cili rezultoi vendimtar në luftën e dytë botërore. Ish kryeministri Tony Blair kërkon që Boris Johnson në një qeveri të reformuar të mundsoj vendosjen e këtyre njerëzve me influencë dhe jo nga sektori publik për të dhënë mendimin dhe kontributin e tyre për shkak të asaj se si e zhvillojnë ata biznesin, ndërkohë që ish kryeministri Tony Blair, tentoj ta them gjithmonë kryeministër Tony Blairin, ka kërkuar që gjithë këta drejtues të mund të japin kontributin e tyre dhe me sa kuptohet do të jetë një sugjerim mjaft konstruktiv i cili besoj se duhet merret parasysh shumë shpejt, edhe pse Tony Blair ka paraqitur në fondacionin e tij dhe një plan exit për të dalë nga kjo krizë, të cilën ai e quan sfidën më të madhe politike të kohës së tij. Kur merret parasysh modeli Churchill, kjo s'ka dyshim, pa dyshim Arben. Ndërkohë, 100 mjek kryesor në Britani kanë kërkuar që çdo britanik të vendosë maska sa herë del jashtë në ambient publik. Duket se koha kur bëhet kjo kërkesë është në momentin e duhur. Përse kjo kërkesë tani? Koha ka të bëjë me faktin sepse këto 2 ditë qeveria britanike dhe këshilltarët e saj mjaft amadhemuar praktikisht në Britaninë të Madhe për shëndetësinë dhe shkencën, do të vendosin nëse Britania e Madhe do ta konsiderojë si detyrueshme vendosjen e maskave për të gjithë britanikët që do dalin në publik. Dhe kjo është ideja pse këta 100 mjek mjaft të njohur këtu në Britaninë të Madhe kërkojnë që me fushatën e tyre Masks for All, maska për të gjithë, britanikët të vendosin maska qoftë edhe të prodhuar në mënyrë artizanale në shtëpi, pasi ata mendojnë, nisur nga përvoja në disa vende si në Gjermani, në Spanjë, në Itali apo edhe në Japoni, Kinë dhe në Korenë e Veriut, ata mendojnë që vendosja e maskave do të jetë mjaft ndihmuese në luftën kundër Covid, edhe pse këshilltarët e kryeministit Boris Johnson thonë që ne nuk kemi ende evidenca për një gjë të tillë, kur dihet praktikisht se të paktën një njeri që është i infektuar duke vendosur maskën nuk mund të infektojë të tjerët përmes kollitjes ose të shtjes. Arben Manaj, të falenderoj për këto dy zhvillime shumë interesante që na paraqitet drejt për drejt nga Londra. Pandemia në vendet e Bashkimit Evropian dhe Britaninë e Madhe rrezikon 60 milion vende pune. Rreth 60 milion vende pune në të gjithë Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe rrezikohen nga pandemia e koronavirusit. Një kompani konsulence, McKinsey, paralajmëron në një raport të publikuar të hënën se papunësia në Bashkimin Evropian mund të rritet nga 6% në më shumë se 11% dhe të mbetet e lartë për vite, nëse sëmundja nuk vihet shpejt nën kontroll. McKinsey vlerëson se 1 në 4 vende pune në Bashkimin Evropian dhe Britaninë e Madhe rrezikohet nga një reduktim orari apo pagese, lënje të përkohshme në dispozicion apo ulje të përhershme page. Profesionet që nuk kërkojnë kontakt të ngushtë me persona të tjerë, përfshi llogaritarët dhe arkitektët, konsiderohen me rrezik të ulët, bashkë me ato që njihen si shërbime të domosdoshme si policia. Rreth 55 milion punonjës janë të punësuar në pjesën e profesioneve të rrezikuara, përfshi tregtarët, kuzhinierët, punonjësit e ndërtimit, stafi i hoteleve dhe aktorët. Rreth 80% e vendeve të punës që konsiderohen të rrezikuara mbahen nga njerëz që nuk kanë diplomë, me punonjësit e kompanive më të vogla të rrezikuar më shumë. Sipas një skenari në cilin Europa nuk do të mund ta vendosë virusin nën kontroll brenda 3 muajsh dhe do detyrohet të vazhdojë me masat e distancimit social edhe në verë, shkalla e papunësisë në Bashkimin Evropian do të shkojë në 11.2% në 2021-shin, me një ringritje të plotë që nuk do të mund të shihet deri më 2024-ën. Përtej Atlantikut, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka shkuar në rreth 22 milion numrit pa punëve të rinj, ose rreth 13.5% e forcës punëtore që nga 14 marsi. UEFA është gati të zhvillojë ndeshje me stadiume bosh për të mbyllur garat futbollistike në Europë. Presidenti i UEFA-s Aleksandr Ceferin është i vendosur për mbylljen e sezonit futbollistik në Evropë që është ndërprer për shkak të pandemisë koronavirus. Në një intervistë për të përditshme në italiane Corriere della Sera, kreu i qeverisë së futbollit evropian
pohoi se shëndeti lojtarëve, tifozëve dhe drejtuesve mbetet prioritet, por UEFA është gati për zhvillimin e ndeshjeve pa publik. Prioritet është shëndeti të gjithëve, por unë jam optimist nga natyra, besoj se ekzistojnë opsionet për rifillimin e kampionateve dhe kompeticioneve evropiane, për t'i çuar ato deri në fund, tha Ceferin. Mund të rinisim eventet pa tifoz në stadium, por ajo që ka më shumë rëndësi është që ndeshjet të zhvillohen. Në kohë kaq të vështira këto ndeshje do t'u kthejë njerëzve sadopak normalitetin dhe gëzimin, edhe pse ato do të jenë në televizion. Së fundmi në media u fol për datat e finaleve të Ligës së Kampionëve dhe Europa League që u menduan të jenë në 29 dhe 27 gusht, por Ceferin theksoi se nuk ka një afat të fundit në këtë aspekt, pasi gjithçka do të varet nga momenti i rifillimit të kampionateve. Presidenti UEFA theksoi gjithashtu se ekipet kombëtare mund të kthehen në fushat e lojës në shtator. Sipas Ceferin, po bëhen organizimet për rifillimin e aktiviteteve pasi të gjithë kanë nevojë të kthehen jetës së tyre. Ai shtoi se nëse masat e sigurisë do të respektohen dhe nëse autoritetet do të lejojnë, stërvitje do të rifillojnë ashtu sikurse edhe pjesa tjetër. Për sa u përket ndeshjeve, do të duhet një tjetër konsensus. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më pafshim.